Ardhurat e disponueshme të ekuivalentuara janë një prej treguesve më të pranueshëm dhe efikas në nivel ndërkombëtar sa I përket matjes së nivelit të mirëqenies dhe të pabarazisë. Eurostat së fundmi ka publikuar të dhënat e përditësuara të këtij treguesi mes vendeve të Europës, mes të cilave gjendet edhe Shqipëria, e cila renditet në vend të fundit në kontinent. Skaninteli ka analizuar dhe përpunuar këto të dhëna, por çfarë janë të ardhurat e disponueshme të ekuivalentuara për frymë? Ky indikator llogarit të ardhurat totale të një familje, ku përveç pagës përfshihen edhe të ardhurat nga biznesi, investimet, remitancat e të tjerë, zbriten taksat dhe çdo detyrim tjetër dhe më pas pjestohen me numrin anëtarëve të familjes për të nxjerrë të ardhurat për frymë. Pra, shuma përfaqëson vlerën e mbetur për të kursyer dhe për të konsumuar në vit për një individ. Për Shqipërinë, sipas të dhënave më të fundit sapo publikuara nga Agjencia Europiane e Statistikave, të ardhurat e disponueshme për frymë të shprehura sipas standardit të fuqisë blerëse dhe parimit të medianës fiksohen pranë 4385 eurove në vit. Kaq para ka në vit në dispozicion një shqiptar mesatar sipas Eurostat, këtu përfshihen edhe fëmijët. Shqipëria është pa diskutim në vend të fundit në Europë. Mesatarja e Bashkimit Evropian ndërkohë fiksohet pranë 17871 eurove. Kjo do të thotë se në vendin tonë të ardhurat për frymë janë rreth 4 herë më të ulta se në vendet e Bashkimit Evropian, sa I përket renditjes totale, ndërkohë Shqipëria është jo vetëm e fundit në Europë, por edhe me diferenca të ndjeshme me ndjekësit, pas Shqipërisë si vendi I dytë me të ardhurat më të ulta për frymë, rezulton të jetë Maqedonia e Veriut. Në vendin fshinj të ardhurat mediane për frymë fiksohen pranë 5988 eurove, më pas ndjek Serbia me 6602 euro për frymë, Turqia me 6620 euro, Malizi me 6861 euro për frymë, Rumania me 7724 euro, Bullgaria me 8674 dhe me radhë vendet e tjera të Europës. Në këtë renditje mes vendeve të rajonit mungon Kosova dhe Bosnjë-Hercegovina. Nga krau I kundërt I tabelës ndërkohë si vendi me të ardhurat më të larta për frymë në Europë, klasifikohet Luksemburgu me 28675 euro për frymë, krahasuar me Shqipërinë e vendit të fundit, qytetarët e Luksemburgut të vendit të parë kanë të ardhura 6.5 herë më të larta. Pas Luksemburgut ndjek Norvegjia me rreth 28000 euro, Zvicra me rreth 26000 euro, Gjermania me 24000 euro dhe Austria me 23000 euro. Ky publikim është I radhës në linjën e atyre të publikuara së fundmi nga Eurostat sa I përket krahasimit të Shqipërisë me Europën në disa prej indikatorëve kryesorë të mirëqenies. Kujtojmë se publikimet e tjera të kohëve të fundit tregojnë se Shqipëria është e para në Europë sa I përket popullsisë në rrezik varfërie thuajse gjysmën, apo vendi me konsumin individual më të ulët në kontinent, vetëm sa 39% e mesatare së Bashkimit Evropian.